Planet tuaja si drejtori i ri ansamblit, edhe është caktuar data e saktë se kur mund të filloj të funksionoj si ansambl profesionist kjo ansambl? Në fakt, plane ka shumë, po të shojmë se sa do të mund t'i realizojmë. Unë kur e pranova që të jem ushtrues detyre drejtori i ansamblit, vetes dhe të tjerëve u dhash dy premtime. Premtimi i parë është që të realizohet konkursi me ata njerëz të cilët me atë numër të cilët e ka miratu Ministria e Financave të jetë konkursi transparent edhe të mundohemi që aty të jenë më të mirët, edhe e dyta të realizohet koncerti i pari ansamblit të këngëve dhe valëve populare. Tani, se si do të rjedhin punët, unë mendoj që duhet të bëjmë një ekip të mirë edhe të bëjmë një planifikim si duhet edhe të lëvizim vendin punët nga vendi. Në fakt, atë numër që e ka miratu Ministria e Financave, ai numër duhet edhe të realizohet. Për ansamblin, sigurisht që duhet edhe më shumë punësime, mbasi një ekip i ansamblit kërkon shumë një numër të madh valtarëve, instrumentistëve, këngëtarëve dhe stafit. Sigurisht që kërkesa jonë dhe shtypja jonë do të jetë se që edhe numri tjetër të miratohet nga Ministria e Financave, por në qoftë se edhe kjo nuk ndodh, do ta gjejmë variantën me kontrata në vepër që ta plotësojmë këtë boshllok dhe në të njëjtën kohë edhe të vazhdojmë të kërkojmë për punësime të reja, sepse mund të vazhdojmë të vajtojmë dhe të qajmë, por punët duhet të ecin përpara. Ky është numri real, ky numër duhet të realizohet. Edhe unë duam më shumë punësime të këtë. Tema e vazhdueshme lidhur me ansamblin është çështja e lokacionit. Është vendosja e lokacionit prindër shkup në Tetov. Ju jeni drejtor nga Tetova, është kjo ndoshta një sinjal që ansambli mund të zhvendoset në Tetov? Unë jam drejtor nga Tetova, po për zhvendosjen e ansamblit vendos vetëm qeveria dhe kërkush tjetër. Unë mendoj që ansambli do të vazhdojë të jetë në Shkup. Kush do të jenë antarë të këtij ansambli? Në fakt, unë e kam një pasqyrë të qartë se si duhet të jetë, po edhe një herë pa me u konsultuar me kolegët tonë të ansamblit Shota Prishtina, ansamblit ansamblit të Republikës nga Shqipëria, por edhe kolegëve tonë nga Taneci, nuk do të flas asgjë, që t'i koordinojmë gjërat dhe t'jemi në një linjë me ansamblet profesioniste. Po sigurisht, kriteret bazë për instrumentistët duhet t'jenë të diplomuar në instrumentin e vetë, për këngëtarët duhet t'jenë të diplomuar në solo këndim. Për valtarët, ne nuk kemi shkolla baleti, po shukur Zotit kemi valtarë shumë të mirë, të cilët normal do shohim sa përvojë kanë, sa e kanë lartësinë, sa kanë mundësi të i plotësojnë kushtet e komisionit që do e bëjmë për enkas për valtarët. Në një status në Facebook keni paralajmëruar se ka me pas lëshim edhe në mosh në pranim të valtarëve më të vjetër. Si komentoni? Ajo është ide imja dhe sigurisht do të konsultojmë me të gjithë kolegët e shoqërive kulturartistike që ekzistojnë në Republikën e Maqedonisë. Unë mendoj se valtarët më të mirë shqiptarë të Maqedonisë janë mbi moshën 25 vjeçare dhe kujt nuk i duhen ashtu valtar ai cilësi. Si shembull do ta marr edhe Recep Çeliku, i cili në moshë shumë të do me thanë, mbi moshën 60 vjeçare ka dominu në skenat, edhe kombëtare, edhe ndërkombëtare. Ka qenë Shqiponje vërtet, dhe për ta nuk ishte mosha, do me thanë, kryesorja, a ishte njeriu që simbolizon të ansamblin e shtetit shqiptar. Edhe valtarët tonë mbi atë moshë, do mundohemi që të asgjim zgjidhje. Cilët janë vështirësit që mendoni ju që mund t'i hasni të ardhmen? Unë vështirësit e vetme që mund t'i kemë, mund t'jenë vështirësit burokratike, do me thanë. Sa i përket aspektit artistik nuk i tremem kësaj punë asnjëherë, unë e kam dëshmuar vetveten, unë dhe shokët e mi, në atë aspekt do me thanë vetë se nuk dua të bisedoj. Po ja që duhet të definohet puna e salës, puna e zyrave, puna e dokumentacioneve, disa gjëra janë nisur, por si do që tjetë, ne jemi vazhdimësi. Unë nuk kam ardhë këtu se unë jam ai që do të bëjë çudira. Unë kam ardhë këtu që të jem transparent, të afroj njerëzit që duhet të afrohen në ansambl, edhe të arrim qëllimin përfundimtar që ta bëjmë koncertin e parë të ansamblit, një koncert të cilin do ta shfaqim në të gjithë qytetet shqiptare të Maqedonisë. A keni parë bashkëpunim në funksion të fillimit dhe ngriqjes me ansamblin profesional Tanec dhe ansamblet shtetërore të Tiranës dhe Prishtinës? Unë me ansamblet shtetërore të Tiranës dhe Prishtinës, si kryetari i Xhiratit Nxitirit, çdo herë kam pas edhe vazhdoj të kem bashkëpunim fantastik, bashkëpunim vllazëror, do me thanë. Ne kemi bërë edhe koncertet përbashkëta, neve na vinë mysafir, ne u shkojmë mysafir. Me Tanecin nuk kam pas asnjëherë bashkëpunime, si nuk do me thanë që nuk duhet të ketë. Bashkëpunimet janë të mirëseardhura, përvoja e tyne është shumë e mirëseardhur edhe për ne, dhe ne do të jemi të hapur ndaj të gjithëve. Vetëm kështu do të mund të arrijet
suksesi. Faleminderit shumë.